Shtyet për së treti her ledzimi pretencës për 29 të pandeurit e procesit gërdeci. Dosja voluminoze me një material për e 500 faqesh në total, është mundur të ledzojt vetëm për gjatë dy seancave, për shkak se për tre seancat të tjera ledzimi nuk ka avjuar nga mungesa e vokatve mbrojtës. Përgjatë të hënës pasi është bërë apeli i palve, kërësu e si të trupi gjuku sërit Van Hadoj është dashur sërisht të shty për të mërkurën, ledzimin e akuzave të prokurorisë. Dysa anca më parë, kur u shtu për të dytën ditresh lezimi pretensës, Katër prokurorët e qështi si kërkuan gjukatës që të shtrëngonin masat për avokatët, me pretendimi se këta të fundit po shtynin që limish ledzimin e plotë të konkluzioneve. Nga në tjetër, 230 faqet e mbetura ku akuza kanë zirë për fundimet e saj, pas mbarimit gjysor, të etimeve dhe shqyrtimi gjysorë, pritet të vion dhe disa sansat të tjera në rase gjyji, do të zhvillohet e nuk do të ketë më shtyrit të ti. Pas mbarimit të kësaj fazet e procesi gjysorë, do të jetra dhe avokatëve mbrojtës të cilë do të japin konkluzionet e tyre. Avokati përkatës i se cilit për të pandehurve numrit të cilve është 29, do të bëjë mbrojtje në basë të pretendimeve të tyre, etape cila kërkon një pjesë titër të konsideruesh me kohë e për të përfunduar, deri në dhenin e vendimit për një prejdoseve më të rëndësishme të gjysorit shqiptar. Procesi maraton i gërdecit i cili vazhdojmë për e më shumë se tre vitesh në gjukatën e tiranës, shpesher është kërë në loj procedurash dhe zvaritjesh. ku humë njëtën 26 qytetarë dhe u plagosën qindrat të tjerë, ende nuk ka autor. Paralelisht në gjykatën e lartë banor dhe punëtor të dëmtuar nga shpërthimi 15 marsi 2008, të cilët pa ditën ishë Ministrit e Mbrojtjes Fatmir Mediu, kanë protestuar për shtyre e seansave në këtë gjukat. Shok në kërkëm një drejtë, edhe të pa letë zhjithët, të muaj punë që që Kjo fajtori, s'ka fajtori, nuk dhjesh bot, dhvinë.